Rashid Bekteshi po thot se ka nisur të konsumoj ilaqe, pasi është i shqetsuar pse i ka dalë emri si veteran mashtrues në akt akuzën e prokurorisë. Bekteshi thot se tabletat ka filluar t'i përdor nga dita kur i kishte parë emrin e tij në listat e mashtruesve. Ish ushtari i UÇK-s në zonën e Karadakut thot se nuk bën pjesë në grupin e mashtruesve që përfitojnë jashtëligjshëm. Megjithkët është faktuar se më shumë se 20,000 mashtrues marrin paga pa merit. Bekteshi thot ta ketë përjetuar keq barazimin e mashtruesve me luftëtar. Mora disa tableta për qetësuese që i kanë përdor, janë ndje i fyr. Gjithçka, jam ndje shumë kesh, qa që edhe familja, unë ndje kesh, po ndina kesh para familjes të e mas, por para thnive të mi, edhe para gjithë shuve, sa që dytë dhe pora, shumë rëmën e këmbretu. Asë si e ndollë qa që më po kush, asë këmë ngronë, asë këmë gjë. Mashtrimet me veteran ndodhen sidomos nga komandantët e zonave operative. Më së shumti veteran të rrejshëm janë regjistruar në zonën e Dugagjinit e udhëhequr prej Ramush Haradinajt, i cili po thotë se vetëm në rajonin e tij ishin 50,000 luftëtar. Në gjithë këtë situatë, avokati Besnik Berisha thotë se gjatë përpilimit të akt akuzës ka pasur mangësi procedurale dhe kjo mund të rrezohet në të ardhmen. Mashtruesit nuk janë akuzuar sepse vetë krye prokurori i shtetit u deklarua se asnjë nga 20,000 personat nuk është pjesë e akt akuzës, që i bie që edhe kjo është mangësi procedurale dhe kjo bën akt akuzën për bindjen time të përshtatshme për të rrëzuar në të ardhmen. Megjithatë, sipas Berishës, tani gjykata duhet ta kryejë punën për të dënuar ata që i fryjnë listat e veteranëve. Çështja e hetimit është çështje mbyllur, domethënë hetimi si hetim është përmbyllur me akt akuzë. Akt akuza është dorëzuar në gjykatë dhe tani çdo veprim që mund të drejtohet është në gjykatë. Ata të vërtet nuk kanë, ata që janë veteranë vërtet s'kanë nevojë për ta provuar vërtetësinë e statusit të tyre. Barrat provuara ti bie prokurorisë për ta provuar fajsinë për këta që akuzojnë që kanë certifikuar njerëz që s'kanë qenë pjesëtar të luftës siç parashihet me ligj. Deri më tash asnjë mashtrues nuk ka shkuar në burg dhe nuk është dënuar. Madje shteti ende nuk i ka detyruar t'i kthejnë paratë të gjithë mashtruesit, të cilët i shkaktojnë rreth 60 milion euro dëme shtetit për një vit.